Clemens Guri është rikthyer vendimarrjes së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, thjesht dhe vetëm në shenjë respekti ndaj vëzhguesve ndërkombëtar. Komisioni përfshirë edhe voton e tij miratoi vendimin, sipas së cilit 150 vëzhgues të OSBE-o DIR do të mbikëqyrin procesin zgjedhor. Jam kundër vendimarrjeve në parim. Nuk kam asgjë me brendin, po në parim. Ndërkohë që do të cedoj nga ky qendrim vetëm për vëzhguesit. Vëzhgues ndërkombëtar apo vëzhgues vendas. Me gjithë respektin, janë monitoruesit e vërtet të gjithçka e që ndodhë. Janë ata që bëjnë një vlerësim korrekt të paanshëm, profesional dhe të përgjegjshëm të vendimarrjeve. Kush është dakord? 5 vota pro, asnjë kundër, miratohet. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve theksoi se një lishmërinë e dekretit të presidentit, por shtoi se institucionet nuk po i binden. Për te i kësaj me keqardhje, shikoj që nuk ka asnjë përpjekje serioze nga askush. As individ, as institucion që mundet kenë mundësin ligjore për të bënë lëvizje dhe për të bërë një vlerësim ligjoral të dekretit. Në rendin e ditës së mbledhjes së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pati disa vendimarrje të aspektit organizativ për zgjedhjet e 30 qershorit, të cilat morën mbështetjen e 4 anëtarëve të tjerë të KQZ-s, por jo të kryetarit Zguri.